përfundim të takimit, në një deklarat për media, ju kërkuat që të ndryshohet ligji për financimin e partive politike. Do të propozoj diçka konkretisht partia e Liris sa i përket një mekanizmi të ri ndoshta që do të eliminojë ndikimin e financimeve të partive politike? Në fakt, sot në Shqipëri, përsa i përket ligjit partive politike, nëse një qytetar i thjesht, apo një antar partia, apo dhe ju, doni të bëni një donacion, 10.000 lekë të vjetra, apo 10 euro, apo 10 dolar, burokracia është jashtëzakonisht e madhe. Pra, ju duhet leni punën, duhet shkoni në bank, të bëni një deklarat konfliktit interesit, të bëni një fotokopje të kartës së identitetit, të paguani 10.000 lekëshin, ta derdhni në bank dhe më pas këtë gjë ta çoni ta dorëzoni pranë zyrave të partisë politike që ju doni t'ia bëni donacionin. Që normalisht të kushton gati një ditë të tërë pune për të dhënë 10.000 lekë të vjetra donacion për një parti politike ose 5.000 lekë të vjetra për një parti politike, apo 5 euro apo 10 euro. Ndërkohë që partitë politike mund të marrin shuma të jashtëzakonshme, të mëdhaja, mbi 20 milion lek, mbi 30 milion lek, mbi 100 milion lek, të pa deklaruara, të cilat ti skep se shkon i zvarrit, shkon i ajë partisë dhe bën. Mjafton të shikosh të gjithë çfarë ka ndodhur me zgjedhjet, do të shikosh miliona metra katror banera të printuara nga Partia Socialiste. Kush i ka paguar këto? Mjafton të shikosh kohën televizive, do të shikosh miliona minuta kohë televizive me kontrat apo pa kontrat, kush i ka paguar? Nuk po hy tek buxheti i shtetit që vetëm në periudhën e fushatës zgjedhore të 2021-shit, buxheti i rindërtimit është 89 herë krahasuar me atë të një viti më përpara, pra nga tërmeti deri me 25 mars, se nga 25 marsi deri me 25 prill është 89 herë më shumë para të subvencionuara nga buxheti i shtetit gjasme për rindërtimin tek qytetarët shqiptar, sesa nga 26 nëndori deri me 2019-s deri me 25 mars të 2021-shit. Pra çdo të thotë, në 24 muaj qeveria ka dhënë X lek, ndërsa për një muaj qeveria ka dhënë 89 X lek. Ajo që dua të theksoj dhe që ne ja kërkuam është që të bëhet jo të liberalizohet funksionimi dhe donacion, por të institucionalizohet donacion. Do të zgjidhte këtë problematik financimi 100% nga shteti? Absolutisht jo. Financimi 100% nga shteti do të thotë që të marri para vetëm Partia Socialiste ose vetëm partia që është në pushtet. Ndërkohë që ju që jeni gazetare doni të kandidoni dhe të jeni në mënyrë të pavarur. Zdoni të jeni mas një parti politike. Kush do t'ju a financoj fushaton ju? Ju dini shumë mirë që sot për të dhënë një intervistë në televizor, për të bërë një spot publicitar, është më shtrenjtë se të kesh një kimioterapi. Kushton më shtrenjtë se seanca një kimioterapi e një spot publicitar sot në mediat shqiptare. Pra, kush është ai, si do të përmisosh ti dhe si do të krijosh ti hapësirat e për të krijuar një gjeneratë të re politike, kur ti nga buxheti i shtetit do të kontrollosh çdo parti politike dhe çdo individ. Ka shumë njerëz që vijnë nga shoqëria civile që duan të përfshihen politikë, s'duan të përfshihen parti politike. Duan të krijojnë një forcë të re politike. Kur ndërkohë në çdo vend të botës financimet bëhen nga qytetarët dhe nga ata. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shumë të qartë të financimin. Nuk pranojnë para të huaja në financimet e fushatave elektorale dhe të gjitha i kanë të bëra nëpërmjet kartave të kreditit. Sot të gjithë shqiptarët kanë karta krediti. Duam ne apo s'duam, sot funksionojnë sistemi bankar. Në këtë moment donacionet mund bëhen shumë mirë nëpërmjet kartave kreditit, të cilat nuk ka kartë krediti fiktive, si akauntet e Facebookut që janë fake, apo të Instagrameve që janë fake, që rinë gjithë ditën, që bëjnë like dhe share Prime Minister. Nuk ka kartë krediti që vjen nga Bangladeshi apo nga çaja nga vendet e largëta që bëjnë komente ai Tomaçe Dirama. Kartat e kreditit në sistemet bankare që derdhin parat janë shumë të qarta, kështu që dhe kjo është një nga mënyrat më të mira për ta pasur, sigurisht që ruan dhe diskrecionin e donatorit, sepse ju besoj e dini shumë mirë që Lëvizja Socialiste për Integrim në të gjitha auditet e saj që ka bërë dhe deklarimet e saj që ka bërë në KQZ ka deklaruar të gjithë donatorët e saj. Dhe sot ne kemi që gjithë emrat e donatorëve të ish Lëvizje Socialiste për Integrim i kemi nëpër media, i komentojnë, ju bëjmë edhe analizën fizike të trupit të gjithë këtyre donatorëve, ndërkohë që Partia Socialiste apo Partia Demokratike kanë të deklaruar vetëm person fizik, pa kartë identiteti, pa numër telefoni, pa adresë, pa gjë fare. Pra, mendoj që sot transparenca e financimeve partive politike është shumë e rëndësishme
Dhe po të shikojmë ke dy partit të cilat faktikisht akuzohen sot për financime ruse, një është zoti Basha që ka pas një proces dhe të cilin e kam bërë për procedur, dhe sot, jo më larkë, po dje, kemi një media në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila Business Insider, e cila ka bërë prezent angazhimin e kryeministit shqiptar me një nga ish drejtuesët, po themi, të një institucioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e lidh dhe e connection me, po themi, me financimet ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, mungesa e një transparence të kësaj gjëje ka bërë të mundur që faktikisht të interferojnë në jetën politike shqiptare, jo paratë ruse. Sepse paratë ruse kanë qenë mjeti për të interferuar, po themi, interesat ruse në Shqipëri.